Maret na mbaruan, por ne do të vazhdojmë të flasim për Maret me nutricionistën tonë Tea Brame. Mirëdita Tea, mirë se erdhe. Përshëndetje Blerin, mirë se ju gjeta. Na kishte tepruar një grusht, po nuk e di, nuk besoj se kam tepruar me konsumin e një grushti mare. Jo, jemi mirë. Jemi mirë. Okay, do me thënë, tek 100 gram mare, jemi shumë mirë, sepse janë shumë të ngjashme me lulleshtrydhet, kështu që nuk kanë ndonjë. Do me thënë, quhen si lulleshtrydhet e egra. Sa i pëlqen mare nga 100 tek 10? Më pëlqen shumë mua. Je dehur ndonjëherë me mare? Këtë të isha të pyesja, kjo është një legjendë urbane? Po, është një legjendë urbane ku supozohet që maret të përmbajnë alkohol, siç dëgjojmë lart e poshtë, edhe zakonisht tek fëmijët e vegjël. E dini pse lidhet kjo lidhje? Jo, nuk ka ndonjë përmbajtje alkooli, domethënë. Thjesht ndoshta nga që bëhet rakia e marrës edhe ka ngelur domethënë si gojdhën që shikohet nuk duhet konsumoj marrë. Edhe manat bëjnë raki, po edhe rusi. Ama do të thotë që përmbajnë alkool domosdoshmë. Po rusi konsumojmë rahat. Je mjesë, nuk na zë. Ideja që ndrojnë që kur ne themi për shembull që përmbajnë marrë alkool, son kam gjithë personale që thon për shembull konsumova mare dhe o deha, nuk ekziston kjo gjë, është thjesht psikologjike në këtë moment se nuk konsumon mare dhe dehesh, thjesht domethënë ngopesh, te ngopesh me mare. Maret janë shumë të ngjashme me lulleshtrydhet dhe konsiderohen lulleshtrydhet të egra. Edhe në vlera ushqyese? Edhe në vlera ushqyese janë shumë të ngjashme. Kryesisht kemi parasysh që këto frutat e pyllit janë shumë të ngjashme njëra me tjetrën, duke nisur që nga mjedra, mareja, lulleshtrydhet, boronica, manafera, domethënë janë një familje fruta shumë e ngjashme njëra me tjetrën. Thjesht mënyra, mosa koha e prodhimit është e ndryshme. Mareja bën, le të them, është pak e veçantë dhe mjedra që kushtet normale të saj të pjekjes si ka ndi nga gushti, në ndryshim e lulleshtrydhen që fillon që në qershor që mund ta konsumojmë edhe pishet, por që si vlerë ushqyese janë pothuajse të ngjashme, për shembull janë të pasura me vitamin C. Janë të pasura me veti antioksidantësh, kanë sasi goxha të konsiderueshme vitaminën D, të cilën ne e stimulojmë që ta konsumojmë, ta marrim nga ushqimet për shkak të mungesave të larta që ne kemi. Mareja ka një gjë shumë të veçantë që unë shpeshherë tek pacientët e mi, tek dieta personalizuar, i pyes, i them që çfarë reçeli kemi në shtëpi ose çfarë mjalti kemi në shtëpi. Mjalti marez, reçeli marez është shumë i mirë dhe ka veti shumë të larta ushqyese, kështu që në momentin që ne kemi mjalt mareje ose reçel mareje në shtëpi, është mirë që të eliminojmë këto reçelrat e tjera dhe ta konsumojmë ato për shumë me pak kos në mëngjes ose me tek smoothie ose tek një fet buk ose galetë orizi me pak ricota, një lugë gjelle sipër, domethënë reçel mareje është fantastike. E qartë. Kujdes, sepse marim parasysh lëkura e mares është pak e ashpër, sipër, janë ato kokrizat. Tek personat po janë si gjëmba. Personat flas për konsumin normal. Duhet kenë shumë kujdes personat të cilët kanë stomakun të agravuar, domethënë në formë ekziston ndonjëherë nga dëmtimet që kemi në stomak që krijojnë disa xhepa. Dhe tek ta persona nuk lejohet konsumi i farave. Edhe duke marrë parasysh që mareja lëkurën e saj e ka, po ndodh ndonjëherë për shembull që na jep agravime të stomakut, dhimbje të stomakut, edhe duhet kemi shumë kujdes. Tek pjesa e alergjive, me thënë të drejtën, nuk është se është një produkt që shkakton shumë alergji. Tash është e ngjashme me lulleshtrydhen, kështu që por në qoftë se do të kishim alergji nga mareja, do të na shfaqeshin drejt për gjëja e parë, hidhërimi në gojë, nga shija e mares. Gjua do të na trashë pak ose do të na shpërsohej dhe do të kishim probleme me puçrat në lëkurë, domethënë ose skuqet. Kjo është shenja e parë. Pastaj mund të ketë inflamacione të ndryshme që vijnë pas konsumimit. Me sheqerin si është mareja? Nuk është ka një përmbajtje shumë të lartë sheqeri tek 100 gram që ne përdorim gjatë ditës, kështu që jemi mirë. Marez do doja t'i përmendja dhe konsumin e jashtëm, sepse mund ta marrim ta konsumojmë gjethen e marez në formën e çajit. Që është shumë i mirë, po. Është shumë i mirë, domethënë. Për çfarë na shërben? Është antioksidant, për pastruar krejt trupin, rrugët urinare është shumë i mirë, kur kemi probleme renale është fantastike, kur kemi probleme me mëlçinë e dhjamosur dhe kërkojmë patjetër diçka për ta pastruar, për ta detoksifikuar, është mirë që shkojmë te ky çaj mares. Dhe nëse frutin e kemi të përqendruar në sezonin e vjeshtës, nëntor-dhjetor, gjethen e kemi gjithë vjetore. Po mund ta mbajmë gjithë kohës.
Edhe diçka tjetër doja të theksoja, duke qenë se ka veti antioksidante, automatikisht lidhet me shëndetin e mirë të zemrës. Pra, ndihmon në pastrimin e kolesterolit, domethënë në pastrimin e arterieve nga zemra. Nëse ju do drejtoheni, do të shkon ose do zgjidhni një çaj, për shembull, që është 100% bimore dhe që e doni ta konsumoni sepse keni probleme me zemrën, me kolesterolin, është mirë që të shkojmë tek gjethja e marrës. Është fantastike. Unë lexova që përdoret edhe si dekoruese. Po, patjetër. Se është një është shumë e bukur, është shumë e bukur në fakt, edhe ka edhe një detaj shumë të vogël që marrëja të konsumohet edhe të shijoj duhet të jetë shumë shumë e pjekur. E desha të të pyes edhe për këtë, sepse kishin ne. Ishin prag të maturimit. Mua përgjithsisht frutat më pëlqejnë kur nuk e kanë mbritur atë maksimumin e pjekjes. Po. Kurse marrëti sugjeron që të janë të pjekura mirë. Atëherë kanë të gjitha vlerat ushqyese të formuara dhe i përmbajnë të gjitha vlerat ushqyese sepse gjatë në momentin që pishet mirë dhe bëhet gati për konsum, domethënë tregon që është në kohën e saj optimale. Nëse do e konsumoni më herët përveç shijes jo fort lezetshme që ka, me thënë të drejtë, nuk është se vlerat ushqyese janë të formuara ose janë të marra të ndërtuara 100%. E qartë. E sheh të konsumohet mjaftueshëm, sepse mua më duket sikur, po diskutoj edhe me mozën pak më përpara. Më duket sikur nuk ja dim vlerat. Shumica nuk ja dim vlerat. Edhe pse kemi parë që të vegjël, unë pak të në mbaj mend të kam në fotografi të ndryshme. Mendoj se ka shumë dhe pjesa, mënyra se si e mirritur edhe zonat ku kultivohet marrëja, kështu që aty ku ka më tepër kultivim edhe banorët e njohin, aty e konsumojnë më tepër. Aty ku nuk njihet, nuk konsumohet. Personalisht, këtë periudhë kohë u kam vendosur pacientëve të mi, ata që kanë dëshirë dhe që duan ta konsumojnë, nëse si 100 gram ose me smoothie ose me kost në mëngjes, në vend të boronicës për shembull, shumë i mirë, pse shkojnë marrin boronicën e ngrirë kur kemi marrën për shembull, sepse shkojnë marrin manaferën e ngrirë kur kemi marrën e freskët. Dhe çmimi nuk është si ai boronicës. Jo, është shumë e lirë, mund ta them? Po. Çmimi, okay, është 150 lekë të reja, 1500 lekë të vjetra e bie, domethënë një vasket që mund të kalojmë domethënë në vaktin e mëngjesit për 3 ditë, po ta them. Kështu që është shumë e mirë për të konsumuar, shumë e lirë, kështu që sa të vrapojmë tek ushqimet e ngrira i kemi. Edhe nuk besoj se sugjeron të përdoret në formën e rakis. Jo. Jo, nuk do e sugjeroja. Një provokim të vogël i bëra teja. Po, dhe sa po më mendova që realisht se ne nutricionistët ju mendoni se konsumojmë vetëm sallatë. Nuk është e vërtetë, pim ndonjë gotë rakish. Jo, për të gjithë personat që nuk kanë probleme shëndetit, patjetër që okej, jemi njerëz, mund të konsumojmë një gotë vogël gjithmonë. Okej, dhe abusojmë do njërë, me thënë të drejtën, po është të kemi shumë kujdes me sasinë, për të da konsumëm njërë të freskët, për të shkëm dhe krakia. Dakord. Me pak spinaq, salat jeshile, aqet e balsamiko, është fantastika. Fantastika, ja dhe një recet tjetër për para se të vjojmë recetat e tjera. Gjithësit falenderoj shumë për prezencën të ndë në studio, si gjithë do ditë Tea. Edhe tani e ka radhën disa recetat e tjera me Maret, të shohim fantazin e shefave tanë.